holi i dyt, oso kuka, hedhësi në erë i bunkerëve serb, janë disa nga emrat dhe titujt që lidhin dhe asociojnë vetëm një emër, Hoxh Jonuz Zeinullahu. Trimëria, guximi dhe gatishmëria për të vetë flijuar për lirinë e Adheut, bën që Jonuz Zeinullahu, krahas pavdekësisë që merr me vete çdo dëshmor i rënë për liri të vendit, të mbetet i kujtuar për herë si Mic Sokoli, oso kuka apo shkatruesi i bunkerëve serb. I takojnë këto epitete që i vendosën shokët, bashkëluftëtarët dhe populli i tij, pasi Hoxh Jonuz Zeinullahu, me guximin e tij prej një luftëtari të paepur për liri, nuk kursej asgjë që ky vend ku bukës i thon buk e ujit uj të frymoj i lirshëm. Ai, me veprimtarin e tij të një luftëtari trim, dha shembullin më të mirë se si vdisej për Adve, me bomba në dorë dhe pa u trembur fare, Jonuz Zeinullahu si pjestari ushtrisë qlirimtare të Kosovës në betejën e lavdishme të thyrjes së kufirit shqiptar në Koshare, me vedije të plot se do të vritej për Adve, unis drejt bunkerëve të ushtrisë serbe, shkatroj ata së bashku me urdhit e tyre që ishin brenda, dhe u plagos për vdekje që i soli pavdekësin dhe shembulin se si duhet flijuar jetën për Adve. Jonuz Zeinullahu u lind më 12 maj të vitit 1975 në fshatin Skifter të Vitis. U lind dhe ra heroikisht në muajin maj, muaj i beharit dhe i luleve, maj i vlerave dhe i sakrificës, pasi ky muaj shënon kohët e vrullit më të madh të luftës së UÇK-s për liri dhe sakrificës së ushtarëve trima që t'i japin goditjen e fundit armikut që me shekuj kishte shkelur këto troje. Jonuz Zeinullahu ishte fëmija i katërt në familjen e Bac Qazimit, i cili për të rritur ata përballej me kushtet vështira jetësore si shumica e popullit shqiptar në Kosovën e asaj kohe. Por kjo nuk e pengoi Bac Qazimin që të ndaj kafshatën e gojës që të edukoj dhe shkolloj fëmijët, që ata nesër të bëhen zot të vetës dhe zot të Adveut. Kështu, Jonuzi, pasi kreu shkollën fillore në fshatin e tij të lindjes në Skifter, si nxënës i shkëlqyeshëm, regjistrohet në medresën Alaudin në Prishtinë, ku krahas mësimeve për edukimin fetar, ndjek edhe mësimet të lëndëve tjera nevojshme për t'u aftësuar për jetë, si dhe për të ditur më shumë për vendin e tij. Më kujtohet edhe vetë Hoxh Jonuz Zeinullahu, tash shahid, si nxënës në medresën e mesme Alaudin në Prishtinë. Mund të them se ka qenë një nxënës i urtë, një nxënës i pajisur me virtyte të larta dhe me një edukat të lartë familjare, e cila e bënte atë që me urtësinë e tij që ka, të veqohej edhe prej nxënësve të tjerë. Ndaj urtësia e tij sigurisht që ka patur të bëjë me atë papajtueshmërinë në vazhdimësi që ka patur me pushtetin instaluar serb, i cili ka qenë këtu në Kosovë dekada me radhë. Në medrese, Jonuzi njihej si nxënës i mirë dhe shumë i shoqëruar me shokë. Kjo bëri që Jonuzi në këtë shkollë, krahas mësimeve, të mësoj edhe për gjendjen e vështirë në cilën gjendej vendi ku jetonte. Ka qenë i shoqërueshëm me shokë, më kujtohet, ka qenë nxënës i mirë, ka qenë nxënës që gjithherë e ka munduar edhe situata në të cilën ne gjindeshim, dhe pyetjet e tija, si kur edhe të shokve të ti, kanë qenë edhe jashtë programit mësimor, duke pyetur se deri kur kështu, dhe çfarë po bëhet me neve, dhe si do të jetë ardhmëria jonë, nga se parimet islame që ne ju mësonin atyre flisnin se njeriu lindi lirë, duhet jetoj lirë dhe duhet të vdesi lirë.
janë nëzi për të gjithë fëmijëve e konën ma i dalu. Ndesh me shkollë, ndesh me sile, ndesh që shme onë me këto lashkurin për atëvaj. Janë nëzi në shkollë filore e konë zonë se minjër, në shkollë të nesë me konë zonë se minjër, o konë i sjellë shumë, ka punu shumë, po të në kurierë koha që neve në vyke ma shumë ajo konë, janë nga zhumë ma shumë dhe me honën për atëvaj. Unë me hoxën, Janos Zeynullahun, jemi takuar ose jemi njoftuar pikrish me dresën e mes Malaudin në Prishtin, ku ajo vatër e dituris neve gjithve në ka bashku, në ka njoftu, në ka ofru, po dhe në ka mësu. Janosin e kam njohur pikrish edhe kemi pasur fatin që një vetë e disa muaj kemi qëndruar së bashku dhe në dhomë. Janosi ka qenë njëni prej shokve ma dallum, ma gjall, ma aktiv, po dhe ma trim. Pasi kreu medresën, Janosi në munges të kushteve ekonomike dhe duke dashur që të bëhet krah familjes, nuk vazhdon studimet jashtë vendit, por fillon të punoj si hoxh në fshatin Drobesh të Vitis. Duke ju shërbyer me devotshmëri dhe pa u lodhur me elanin e një djali të ri, besimtarve islam, hoxh Janos Zeynullahu në këtë fshat shumë shpejt bëhet i mirëpritur në çdo familje. Kështu, a i kras punës në gjami dhe kohët sa kaloi iftuar në familjet e tyre në fshatin Drobesh, i shfrytëzoi për ligjërata. Kras atyre për besimin islam, ligjëroi edhe për situatën në të cilën gjendej populli shqiptar në Kosovë. Hoxhë Janosin, ti ka shërbyte në fshatin Drobesh, në të kohës se në ka shërbyen, në ka spjeguen, tërës të në dhonën, plët 3 vite me rallë dhe është e konë guzimtari ata shumë mikrospiku krejt për atë dhevën tonë që është rrugës për më mbrojt atë dhevën. Pas 3 vitesh shërbimin e xhamin e Drobeshit, Hoxh Janos Zeynullahu profesionin e imamit e vazhdoj në fshatin e ti të lindjes. Bashkëfshatarët e Hoxh Janos Zeynullahut mirëpritën nga dishmërin e ti që tjetë afërtyre në shërbimet e nevojshme fetare si në xhami, vdekje apo dasma. Kjo bëri që Hoxh Janosi shumicën e kohës e ti të kaloj me ta si në rastet vështira, ashtu edhe në gëzimet familjare. Si një fetar dhe adetar i devotshëm, Hoxh Janosi nuk i ikte asnjë bisede si për fe, ashtu edhe atdhe. A i shkoj kënë në Drobesh. Imam Batani që është në Drobesh të shku. Një ditë për ditëve, për më njështë fillimin e tina, e thira, e zafeta dukur me një vend. Thash, ku jetë u shërbu, thash, në Drobesh. Thash, a vjenë bërë katon, thash, në dërë, për më vjenë, thash, i noti, me shkura për qera katon, thash, katon arje në faqjami mi mërë të ujtë. Tha, po se të më doni, thave. Thash, po, na, pëse mësë me desë, thash, katon arje, pëse mësë me desë, sigurisht, dëna. Edhe, i bona së të fjallë, thash, hajde, nina, tha, kur dush, një natë mas darë, kur dush e bëjmë laf pak ma gatë, edhe shka ki nevoj ti edhe kushtet, i parashis një kushtet në veti. Ani valla tha, ani. Bësa besa shletë që të ditishme qatë në tërë. Me njerë, me se bëjmë do lafë, a vjenë po. Edhe tëra, bëna laf me shokë, me gjemotë,
Asha bon me pa mormi. Janë unëzin se valoj, thash. Asha joni, sa që kemi. Duhet. E, po, tha, si sigurisht si ta mërmenja ty e. Pse, pse jo? E, se mos me zgatë, ato. U bora veshte i dikun. Me gati me shumicën, edhe me shumicën, jo gati me shumicën. Edhe nuk kënë këndrështar kush, kërkush gati, para punë, edhe e morëm. Dëshira e madhe për të vazhduar studimet, të cilat i kishtë ndërprerë shkaku i kushteve ekonomike, bën që Hoxhi Onuzi, me mjetet e kursyere nga puna si imam, të marë rrugën për vendet arabe, ku regjistrohet në Fakultetin e Studimeve Islame në Siri. Pas një viti studimesh, Hoxhi Onuzi kthehet në vendlindje për pushime të rregullta. Kur erdh peshoh erdh. Erdh xhami e falem një vakt, kjove në nëllat për veti, thash. Ka e konë dhe, ka të zekë, jo konë Sirije, këmë su gjuhën. Ashtë po, ta është, në pushim një ata eva, në pushim pak, ta po, me nëjta me shku ta në gjeti, dhe për mësime me zbashduhë. Por flaka e luftës që kishte përfshir vendin dhe nevoja që t'i përgjigjej kushtrimit të luftës për liri, bën që ai mos mendoj për kthim në studime, po për të gjetur rrugët e mundshme që t'i bashkohet radhave të gjata të ushtarëve të UÇK-s. Këtu nis rruga e Hoxhi Onuzit, që ashtu si që bën shumë djemtrima të këti vendi, të kap armët dhe të luftoj për liri. Pasi që ke e pa mundur që të organizohet radhët e UÇK-s këtu në fshatin tonë, atëherë na vendosëm me Hoxhin që t'i bashkagjitemi radhëve të UÇK-s në zonën e Dugagjinit, ku atje edhe i kesh shokët Hoxha. Januzi, kur u nis, me shku një bashkë kushtrisë shlirëmtare, kam dalë, kam përcjellë, deri të dera vorrit, edhe do këthy, tha, Marfire, tha, unë kam vendosë me shku, tha, Amanet, vajzën, këm posë të të mëshë, djallin, ende palin, po, tha, shenës mëse ki, gajli, së ndo t'i këshyri, do t'i edukoj me veprimin tëndë. O nisë për luft, ka thonë, une jam të nisë kismet, pa e ba temën i gjëllë së këthejna. Veç kur ta bajat kushtet e mija, t'i plëtësoj shumë të kujnë musë si ushtarë. Hoxhi Onuz Zeinullahu në përmjet Macedonis kaloi në Shqipëri dhe ju bashkua radhave të shumta të pjestareve të UÇK-s, të cilët pas tërviteve të para niseshin sy pa trembur drejt vendit të Shqipeve, i cili ishte në flakën e luftës. Hoxhi Onuz Zeinullahu i bashkohet brigadës 138 të UÇK-s, e cila më vonë mori emrin e komandantit të saj Agim Ramadani, dhe zbashku me shokët bashkluftëtar niset drejt vijave të frontit, të cilat tani më ishin hapur në çdo pjesë të kufirit shqiptar. Si pjestar i kësaj brigade, Onuzi vendoset në pozicionet e frontit të luftës, tek vendi i njohur si Rasat e Zogut në Koshare, ku flaka e luftës mes pjestarëve të UÇK-s dhe hordive serbe ishte më e madhja për gjatë gjithë vijës së frontit. Onuz Zeinullahu ka qenë pjestar i brigades 138 Agim Ramadani, brigades cila me forcen e armës e theu kufirin shqiptar, kufirin mes Kosovës dhe Shqipërisë. Kjo brigad kishte marrë detyrë që në regionin e gjerë të Koshares të hapë një koridor që forcat ushtrisë shqiptare të Kosovës të lidheshin me forcat UÇK-s që ishin brenda, dhe njëkohësisht të hapë koridorin për furnizim me armatim dhe me pajisje tjera luftarake. Onuzi ishte një ndër ata që kishte kuptuar atë themi filozofinë ushtarake edhe si funksionon
themi bërthama ma vogël e familjes ushtarake, që është Toku. Pas gjitha brigaditjeve që u bën, dhe për shkak të nevojave të mëdha që në vinë e frontit të angazhohen sa më shumë njësi të përgatitura, me kërkesën e komandantit batalionit të dytë Fadil Hadrxhanaj, u vendos nga komanda e brigadës që ky njësit të bëhet pjesë e batalionit të dytë, i cili batalion e kishte përgjegjësinë për veprimet taktike në rastin e Koshares, një ndër objektet topografike më të rëndësishme në tërë zonën e luftimit, sepse ajo njësi që dominante në këtë objekt gjeografik, ai nga ky objekt edhe determinoi rezultati i betejës dhe i luftimeve. Unë kam pas fatin, si pas procedurave standarde operative të njësis, që këtë njësi nga regioni i mbjedhjes, që ishte në Papër, në teritorin e Shqipëris, ta uheqi deri në objektin Rasa Koshares, dhe të njëtën njësi ta dërzoj tek komandanti batalionit 2 Fadil Hadrxhanaj. Rrugtimi jon ka zgjatur rreth 3 orë, e kemi bërë marshin në kushtet e maskimit, marshi ka fillu dikun kora 7 mbrëmjes, përse kora 10 mbrëmjes kemi arrit në destinacion, duke anashkalu dhe duke përmbajtë rrugës e sigurt që mos ketë pasojë gjatë marshit, ose dikush futën me fushat e minome apo të demaskan kolonen me ndezit do një cigare, shkrepse dyqozve, dores e tjera tjera. Natyrisht që gjatë rrugës kemi pas edhe pauza ku edhe kemi komuniku me zveti, kemi folë për gjanat e ndryshme, fillou prej gjendjes familjare, ku gjinden familjet, rreth shkollimit, brengave, rreth ëndrave, dëshirave e tjera tjera. Natyrisht që dhe Jonozi ishte mesin aty me djeve që lirin e shirin shumë afër, ishte i bindur në fitore dhe nuk ishte asnjë më dyshje që rruga e tij të cilën ai kishte zgjedhur ishte absolutisht rruga më e drejtë. Toku i tretë i udhëhequr nga Emir Jarall me 2 maj të vitit 99 në mbrëmje, shefi shtabit të brigadës 138 Agim Ramadani, zoti Anton Çuni, i sjell do të thotë në pozicione e rasës Koshares, i sjell në momentet më të duhura kur ne kishim më të vërtet nevojë jashtëzakonisht madhe për forcime në njerëz. Unë nuk e dija se sa të stërvitun, sa janë të përgatitur këta njerëz që të ballafaqoheshin drejt për drejt me veprimet luftarake në vinë zjarrit. Aty luftimet ishin në vazhdimsi sepse ishim ende në fazën e ofanzive kur ne përparonim çdo ditë metër për metër udashkët që të luftuaj me urtë të tëra, dhe kush qëndronte me gjatë 1 minutë e fitonte do të thotë dominimin në teren. Pasi arritën si njësi një tokë për 24 vetash, ditën apo natën e 2 majit i pranova, i njoftova me situatën, me terenin, kushtet dhe veprimet luftarake cilat ishin duke zhvilluar, si dhe një orientim të shkurtër në teren se ku gjinden forcat armikut, nga cil drejtime më tepër sulmojnë, nga cil drejtime janë më aktive dhe ku është drejtime tona ku janë më të dobishme dhe ku objektivat ku ne dhe duhet të godisnim që të shkaktonim humbje dhe të shkatronim forcat armikut. Më datën 3 maj të nesërmen, neve me ushtarët dhe luftëtarët që veç kisha në pozicione, ne vazhdum ofenzivën që e kishim ndërmarrë që nga 9 prilli për të arritur në
pozicione dominante apo për të arritur që të merrnim nën kontroll artirën kryesore të furnizimit të forcave të armikut, qoftë me njerëz, qoftë edhe me pajisje të tjera luftaroke, e cila ishte rruga e cila vinte nga Rofshi Dugagjinin dhe detin të Jasiqit, Xhoçajve dhe Oplozit, aty ku kishin edhe një komandë nën tokë, kishin ndërtu një strehimor nën toksor të komandës së batalionit dhe në drejtim të Zhorrës. Ishte e domosdoshme që ne ta merrnim këtë rrugë nën kontroll. Kështu që ditën e 4 majit, përveç luftimeve që zhvilloheshin me forcat që kisha vetëm në pozicione, në të njëjtën kohë me komandantin dhe e kësaj kompanie dhe komandant e skuadrave dhe këti togu dhe komandant e skuadrave, njërën nga ta ishte komandant i skuadrës parë edhe Hoxha Nur Zeinullahu, cilin për herë pare takoja, e identifikova si tillë, se nga rreshti nuk dija se cili është cili, por e kur pyta se cilët janë udhëhecit e skuadrave, atëherë u lajmërua dhe Hoxha Nur Zeinullahu, e cilin e kujtoj si një djalë simpatik me një mjekër të rregulluar mirë, ishte jashtëzakonisht simpatik në shoqim, i pajisur, i veshur në një ushtri dhe lente përshtypjen e një ushtori jashtëzakonisht të pjekur edhe të përgatitur për situatën në cilën edhe po gjendej, edhe pse në atë kohë moshi ishte jashtëzakonisht i ri, diku 10 vite ishte më i ri se unë, edhe ishte jashtëzakonisht i komunikativ, i afërt dhe i këndshëm që të komunikohet dhe të biseduat me të, po ma vonë e kuptum se ishte edhe më te, për edhe më i vlefshëm që të bashkë luftosh me te. Me Janu Zeinullahun, imi njëftë të rasa e Koshorës, Janu Zerdhë edhe me disa shokë, ne ishëm ullur edhe na folit gjithve, si gjithë shokë që folën nër me veti, rasja ishte se ishëm për gjitha trojeve shqiptare, kish prej Molitzi, kishëm shokë prej Preshevës, edhe tash po pyet pikaj ti jepi tregoj tash pi Vitinjës. Edhe u qu mos i ul, u qu edhe për zdyth. Tha po pi cilët fshat pi kallzoi pi Godenit. Tha ne rastisht ta jemi dy herë shok, tha se baba jam edhe baba jeta ishin ushtar në Jugosllavi. Tash ta na po jem shok të luftës për shlirim tha troje shqiptare. Me hoqja nuk zinjam në luftë edhe më herët. Ne po më kujtohet takimi i parë, kemi pasur në Shqipëri me një bazë ushtarake. Edhe kemi diskutu me Hoxhën, unë e kumë njoftë, për derisa i sëmë kishë pasmojt me në, mirë po u mirëm vërsh, si njerës një one, ma shumë u njëfshme edhe diskutu ma shumë për qështje. Mas pak ku erdhen edhe togu i Hoxhës të rase e zogu dhe atje ku ishim edhe në një luft. Krah për krah me shok, Jonuzi për disa ditë dhe net resht, papushuar, luftuan kundër forcave të mëdha të koncentruar në këtë pjesë të okupatorit serb. Morali dhe gatishmëria për të vdekur për atë, i Jonuzit dhe bashkëluftëtarëve të tij, bëri që forcat e okupatorit serb, me gjithë makinerinë e shumt ushtarake dhe numrin më të madh të pjesëtarëve të cilët i kishte koncentruar në këtë pjesë, të tërhiqeshin gradualisht. Raporti i forcave në këtë drejtim, forcat armikut ishin të pajisura dhe kishin angazhuar njësi të specializuara për luftime në këto lloje terreni. Ishin jashtëzakonisht mirë të stërvitura dhe për veprime luftarake në kushte tilla klimatike dhe tereni, ata kishin angazhuar edhe njësitë e tyre më elitore, si që ishin pjestorët e brigodës 63 parashutiste, njësia për operacione speciale të ashtu quajturat bretat e kuqe, njësitë e ushtrisë, do të thotë njësitë e rregullt të ushtarake me mbështetje jashtëzakonisht të madhe të gjithë kalibrave të artilerik dhe natyrisht me pajisjeve të tyre moderne të komunikimit dhe komandimit. Në atë kohë forcat tona ishin në numër të vogël, kishim një kompani kamsërie me tritoxhe, një top kundërror me një top 20 mm kalibrit, të cilën e kishim
morë nga forca serbe gjatë sulmit në këto pozicione. 3 mitrolioza Tran 12.7 mm, kishim togun antitank me një skuadër me top padri dhe 75 mm dhe 2 skuadra me pajisjet antitank RPG të ashtu quajtura Granat Hellscrow. Një pjesë e frontit ku forcat armike krahas makinerisë ushtarake kishin vendosë dhe bunker nën tokë për të mbrojtur nga sulmet e ushtareve të UÇK-s. Lufta ishte bërë më e vështirë, pasi forcat armike duke përdorur bunkerët si masa mbrojtse, nuk lejonin depërtimin e pjestareve të UÇK-s në thellësi. Unë me bashkëpunëtorët e mi të komandës e batalionit dhe komandant e skuadrës dhe komandantin e togut, bëm vëzhgimin edhe identifikimin e pozicioneve edhe drejtimeve të sulmit cili do të ndërmerrni ditën e nesërme. Me qëllim kuptohet të marrë se objektivit kryesor si që ishte rruga, arteria kryesore furnizim forcave serbe dhe njëjtën kohë shporja apo zhdukja e forcave serbe nga via e fortifikuar tani me atyre e zjarrit të cilë ishte përballë nesh. Në 5 maj fillum në mëngjesherët një sulm jashtëzakonisht mirë të organizuar dhe koordinuar. Fillimisht fillum të godasim pozicionet e forcave të armikut me artilleri, artillerin që kishim kuadrët batalionit 82 mm Granat Hellës, me artillerin e brigadës që ishte e kalibrit më të madh, dhe thjesht nga 5-6 pika zjarri, pozicione zjarri të kalibrave të ndryshëm të artillerisë, son ne goditem dhe para përgatitem terrenin për një son trufeshëm i cili do të pasonte pas 2 orësh. Në sulmin e cili pasoj, nga të tri drejtimet, ishte drejtimi ballor, në drejtimin e Abas Thaçit të ndjerit tani dëshmor nga Skënderoj, nga drejtimi nga ana e djathtë, aty edhe ku duhej që ndërpritej rruga, e cila udhëhiqej nga Emir Jaral dhe Hoxhënu Zeinullahu me bashkëluftarët e tij, si dhe nga ana e majt, ku i kisha një pjesë të forcave Delta, të cilët e mbronin krahun e majt dhe njajtën ku godistin nga krahu i majt forcat e armikut. Rebeshi i fishekëve që vinin nga bunkerët e armikut ishin të patejkalueshëm për pjestarët e UÇK-s, të cilët me gjithë se ju ishin afruar shumë afër, nuk mund të tejkalonin ata. Gjatë luftimeve në një afërsi jashtë zakonisht të afër, dhe të diku 4-5 metra, zhvilloheshin luftimet gati se drejt për drejta, do të edhe vetëm sa nuk ekziston të edhe kontakti fizik mes forcave tona dhe forcave të armikut. Forcave të armikut disa filluan të tërhiqeshin, disa ishin pa fat dhe mbeten të vrarë, kurse një pjesë e tyre edhe të plagosur, por nga një istikam ku ishin mbetë në një pozicion pa zgjidhje dhe nuk mund as të tërhiqeshin, po në atin ku as të dorëzoheshin për shkak të intensitetit luftimeve, por ishte një qerrë dhe jashtëzakonisht e rrezikshme për forcat tona dhe për rrjedhën e operacionit i cili kishim ndërmarr. Duke parë rrezikun që vinte nga bunkerët e okupatorit serb, të cilët pamundsonin depërtimin e pjesëtarëve të UÇK-s në pjesët e tjera të territorit të Kosovës, Hoxhë Jonuzi, si një besimtar i devotshëm dhe si një luftëtar trim i gatshëm që të vetflijohet për atë dhe, pa asnjë hezitim dhe me vedije të plot se do të mund të vritej, niset drejt bunkerëve të cilët nuk pushon së vjelluri zjarr dhe pasi afrohet afër tyre, fillon të hedh bombat mbi ushtarët serb që ishin pozicionuar në ato bunkere. Për rrjedhën e operacionit i cili kishim ndërmarr, Hoxhë Jonuzi vendos që të ofrohet dhe të futet brenda ati istikomi me qëllim që t'i shkatroj ato forca. Përveç armeve personale që kishte përdor nga pamundësia që të, kur futet në istikam që të veproj me automatikun cilin posedonte, a i tërhek dy bomba dore dhe që të dyja i aktivizon me qëllim të thjesht që të neutralizoj këtë pik apo të shkatroj totalisht këtë pozicion të armikut, edhe në vetë vetë të kryonte një avantaj i cili do të vinte me njerë pas për forca tona që të arrijet objektivi cili ishte marrën në kontrolë rrugës o plaz zhore që vinte nga rafshi. Kështu, a i pas i shkatron bunkerin e parë, vazhdonë në të dytin e të tretin, ku goditet nga plumbat e forcave serbe
të pozicionuara në këto bunkere. Ashtu I plagosur, Jonuzi nuk ndalet së gjuajturi mbi forcat serbe. Ka një misulmu bunkerat e serbe, edhe ka sunu 2 apo 3 bunkera që me siguriat nuk kam jetë asë një serbi gjo. Pas I kem dëgju se Hoxha kam jetë në bunker, Hoxha është tërhek vet një piesë, derisa e kam vrejt shokët e vetë. Atëherë kanë kërku ndihmë, ne jemi kon njësia shumë e afërt me njësinë e Hoxhës. Kem shku 3 vetë, 3 ushtarë. Jam kon unë, Bekim Hajdori edhe Murat Bunjaku, por derisa dëshmori Safet Rexhepi e ka mbulu pjesën që na jem tërhek me shku me ndihmu. Hoxha e ka pos vedijën, ka pos gjakderdhjen këtë pjesën e barkët më shumë. Atu me shokët e Hoxhës e kemi tërhek edhe e kemi dërgu tërin njësia, kur ka ndonë njësia sanitarve. Deri te ato. Masanej ma e kanë qenë njësia sanitarëve deri poshtë. Veç për një moment kemi dëgjuar se në radio lidhje se është plagos dikush. Kemi ecë më një herë udhës, udha ishte shumë e ngushtë ajo udhë. Edhe më kujtohet se në atë moment ne e takum Hoxhën, sot dëshmorin e kombit. Edhe Hoxha ishte I aft për ka vedia, edhe po pyet po thot kush jeni, edhe I treguam. Kur I tregum, atër për thot, atër e gjep jetha shpo unë vetë, pe ati momenti e terit e bunkeri poshtë, s'ma ka shlu dorën, dhe më në diku një gjysore, edhe të përmen, po, të duke aludu se do t'jesu mkeq për ka ona jurë, të në ka në Morova, nuk pi plëcuat ajo dëshira, pi thom se shumë shpejt do t'plëcuat edhe kjo dëshirë, edhe do t'shlirohet gjithë Kosova, për njëherë. Përveç se I shkatron, e neutralizon Hoxha këtë pozicion, njajtën ku edhe plagoset vetë shumë rënd, dhe me njëherë ishim të informum për mes mjetëve të komunikimut se Hoxha është plagosur, plagosja ti kishtë ndiku jashtëzakonisht të kë bashkëluftarët e ti të skuadrës, cilën e udhëheqte, po njajtën ku edhe të gjithë bashkëluftarët në këtë drejtim të luftimeve në rast koshores. Bashkëluftarët e ti të udhëhequr nga indjeri dëshmor e prori jashtëzakonisht I suksesshëm në luftëtor, jashtëzakonisht I madh bazthoshin nga Skënderoj, me ndihmën edhe disa bashkëluftarëve të Hoxhës, edhe bashkëvendasve të Hoxhës, arrin të tërhekin me ato plagë që kishte. Jonuzi, edhe pse ishte I plagosur rënd, mbijetoi tërheqjen nga via e zjarrit. Por fatkecisht nuk I mbijetoi rrugës për në spitalin e Bajram Curit, pas I vdes në krahët e shokëve bashkëluftëtar, të cilët donin të ndihmonin që ai të shërohet dhe të përjetoj lirin për cilën nuk kursej asgjë. Edhe e morën për Bajram Cur, kur më vonë, në mbrëmje, ne dëgjum se rëmje kishte rënë dëshmor Hoxha Jonuzi, edhe pse në atë gjendje, jashtëzakonisht, unë gjatë kalimit tërhekjes e kam parë Hoxhën dhe kam mendu se në trupin e ti nuk ishte vend ku nuk ishte plagë, dhe ku nuk rrjedhë të gjak, pamja ti ka ndiku jashtëzakonisht, akum nëse mund themi në thoni za pozitivisht të luftarë tjerë, të morali luftetarëve tjerë, se një vepër e tilë, gjatë luftes, spaku unë personalisht edhe gjatë, po edhe pas luftës nuk kam pas rast të ndëgjoj se mund të këtë patë ndonjë luftëtar I cili do të krahasohej për veprimet edhe aktin cilin e ndërmori vetë Hoxhë Jonuz Zejnullahu. Akti I rënjës Hoxhë Jonuz Zejnullahut bën që në atë ko anë kënd vendeve ku flitet Shqip të vërshojnë lajmet se në vijën e frontit ra një luftëtar që ishte si Mit Sokoli e Oso Kuka. Ishte I vështirë momenti që të mbaje lotet urushtare të rima të ushtrisë lirimtare të Kosovës, po informoshin nga komandanti I këti grupi operativ, Rustem Berisha, I cili ushtarve ju drejtu me këto fjalë. Të nderuar ushtarë, nuk është vetëm një rast në historinë tonë kombëtare që një Mit Sokol është hudhur për para grykës së topit. Aso Sokuka nuk ka ngelur I vetëm. Mbrëm, ushtari hynë heroik, Jonuz Zejnullahun nga vitia, u fut në bunkerin serb të forcave snajperiste, aktivizoi 2 bomba, me qëras të vrau 5 snajperist dhe u vetë flijua.
Kjo rënje heroike e ushtarit ton, dëshmon më së miri, se nuk ka forcë në botë që do të ndalë marshimin ton drejt lirisë. Për lojmin e Romjes Hoxhës kemi jemi njoftu me 6 maj, ku e kanë dhënë disa media vendore, tu e përfshirë prej TVSH-s shqiptare, sevte BBC-e, Zëri Amerikës, shumë lojme të cilat e kanë dhënë për Romjen, natë me 6 maj e kemi kuptu lojmin për Romjen e Hoxhës. Me 6 maj, televizioni shqiptar i Shqipëris e ka lajmëru ora në 7. Po lajmëru e familjarin Zeka nga fronte të rasës zogut, që është dhe thire, sot fa në rafa një dëshmur Hoxhi Anunze. Vetë flimi Hoxhës dhe trimria Hoxhës, bata dhe mama dhe shtore, kur përmes media tregojnë gjithë dhe kupton gjithë Shqiptaria, se bjen edhe Misokoli i dytë, Hoxhi Anunze. Romja e Hoxhës u prindë rështorë dhe se si mburje se Hoxha ishte një luftëtor shumë i madhë. Ky veprim i tij, kjo pamje e tij ndikoi shumë herë ndodhte të luftëtorët që rastet e tilla ndikojnë në rëmjen e moralit, ndikojnë në zbrapsin e luftëtorëve. Kjo ishte një e papërshkruar se përkundrazi ndikoi në rritjen, në ngritjen e moralit. Hoxhënuzi jo vetëm me veprimet e veta luftarake që ngriti moralin, që i dha kurajë gjithë bashkëftorëve, por edhe me plagët e veta, edhe me pamjet e tij të para se ndronte jetë, ndikoi jashtëzakonisht shumë të luftëtorët që vazhdohet lufta, që qëndrohet deri në fund dhe qëndrimi, thash edhe më parë, 1 minutë më gjatë, i cilës do pal sillte fitoren dhe sillte avantazhin betejë. Ky akt mori një hon shumë të madhe. Me këtë akt pjesëtarët ushtrisë shqiptare të Kosovës u motivuan shumë lart dhe thjesht u kriju, mund të them, edhe një lloj mitologjie, një lloj legjende se si duhet të jetë një prototip i një ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Atë natë që ka dhënë lajmin për rënjen e Anunzit, me gjithse për çdo natë i ngajshmi edicionin e dramës në ora gjysë tetë. Në bramë jatë natë unë nuk kam shku më ndëgju lajnë të eqë, se kisha një ndjenë, edhe vajzën e kisha pak të smurë. Edhe antarë të familjes, këtë këshin pas ndëgju që e ka lajmëru, por më nuk më kanë tregu. Pas luftës, trupi i Hoxhi Anunze Zeinullaut u varros krahas shokëve të tij bashkëluftëtar në varrezat e dëshmoreve në Viti, ku tani prehen të qetë, pasi fëmijëve të këtij vendi të okupuar me shekuj i sollën lirinë. Vepra madhore e Hoxhi Anunze Zeinullaut nuk mund të harrohet kurrë. Prandaj, institucionet e dalura nga populli, si dhe Bashkësia Islame, për cilin shërbeu një kohë, krahas përkujtimit të përjetshëm në shenjë nderimi për këtë vepër në përvjetorin e 5 të rënjes së dëshmorit, vendosën që shkolla së mesme teknike në Viti t'i lënë emrin e dëshmorit Anunze Zeinullaut. Ndërsa bashkëfshatarët e tij në fshatin Skifter, në lapidarin e ngritur për dëshmorët e lirisë, në mesin e emrave të artë të vendosin emrin e dëshmorit Anunze Zeinullaut. Hoxha Zeinullaut do të mbetet si një figurë e pashlyer e historisë sonë kombëtare, do të jetë një hoxh i cili do të shërbej shembuj edhe për të tjerët në të ardhmen, të cilët dëshirojnë të dinë dhe të mësojnë nga heroizmi kaq i madh që ka patur në këtë rast vetë Hoxha Anunze Zeinullaut. Me guximin që Hoxha Anunze ka shfaqur me trimrinë e tij që ai posedonte, Hoxha Anunze ka ndjekur
rrugën e shumë dëshmorëve të tjerë të kombit, kanë ndjekur rrugën e mëse 20 hoxhëllarëve të cilët kanë ra në luftën e fundit të kyçur në radhët e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Mendojmë se Hoxhë Nuzi kanë ndjekur edhe rrugën e patriotëve, rrugën e hoxhëllarëve të cilët kanë rënë në mbrojtje të Shqipërisë etnike. Shkolla Mesme Profesionale Jenozën Allah, këtë emër e bënë me dinjitet dhe krenari që nga data 55 vitin 2004, e cila në këtë shkollë tani për tani gravitojnë rreth 1365 nëzës me një kolektiv, me një kuadër të kualifikuar e cila në vete gërthen me 78 profesor, me 7 mentor teknik, si dhe drejtoria shkolle cila është në të janë drejtori, zaveditori isha dhe në sekretari. Pra ndaj, në kështë shkollë tani për tani kemë 53 paralele, dërsa me 8 paralele janë në paralele të ndara në Poshan, e cila me krenari dhe me punës edhe vëllet e mbojmë dhe pështesim e emën në kështë shkollë, të cilët në ka dhonë një jeshin, një prestisht shumë të matë shkollës sot, emri e eroj dhe dëshmurit të Jonuzit e Allah. Jonuzi ra për të mos vdekur kur, kras pavdeksis që mori si dëshmor, pas vetës la familjen, bashkëshortën dhe dy fëmijët e vetë, vajzën Mirsadën dhe djalin Jonuzin, i cili lindi pas vdekjes së babait të tij. Unë tash shkoj në shkollë, unë jam në klasën e 7 dhe i ndjek mësimet shumë mirë, si kurse babi jem. Unë kam dëshirë që të jem shumë e mirë në mësime, pasi që edhe babi jem ka qenë ashtu. Unë jam në klasën e 6 dhe i shkoj në shkollën kena manimi, mësoj si kurse baba jem dhe jam krenar që mboj emrin e ti, edhe pse nuk kam arrit që ta shoh, dhe du të arrit vlerën e ti duke u rritër. Këta të dy vijojnë mësimet në Adheun e Lirë dhe krenohen me veprën e babait të tyre.